Mjeku shqiptar në Amerikë, virusi zhduket për 6 javë nëse të gjithë qytetarët bëjnë këtë gjë. Sipas mjekut shqiptar në SBA, Skënder Myrtezani, mjeti i vetëm i mbrojtjes për ta mposhtur koronavirusin është maska. Profesori i mjekësisë klinike bëri të ditur se nëse bashkohemi për 6 javë, virusi mund të zhduket. Që nga fillimi i intervistave të mia, disa e kanë quajtur dhe ekstreme mendimin tim që të përdoren maskat në mënyrë rigoroze, ka thënë ai. Maskat janë shpëtimi vetëm derisa të vi vaksina, po ashtu duke pasur parasysh se asnjë vaksinë nuk është 100% e kurueshme, maska është e vetmja gjë që pengon për hapjen e virusit. Kjo sëmundje përhapet nëpërmjet pështymës, të folurit, kollitjes apo të shtitjes, dhe kujdesi vetëm është maska, tha ai. Lidhur me vendimin e qeverisë shqiptare për ta bërë të detyrueshme mbajtjen e maskës, ai e quajti atë vendimin e duhur. Ju them të gjithëve dhe qeverisë të mundohemi dhe të bëhemi bashkë të përdorim maskat për 6 javë. Unë premtoj se do të zhduket virusi, theksoi mjeku shqiptar në SBA. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.